kryese kryesore E dhe qartë. ne kooperojmë me antarësi. E kam në një lidhje telefonike në këto momente me Flutrën. Përshëndetje edhe njëherë, Flutra. Përshëndetje. Si është situata në familjen tuaj? Nuk gjej fjalë të flasë. Nuk di se çfarë të them. Nuk di nga t'jam nis. Po. Me zorë i nxjerr me bukën e gojë. Ka shumë e vështirë. Tashmë është bërë dhe më keqë, sepse djalin e vogël e trajtoj me një mjekim me vrinë zemër dhe me asën. Edhe tashmë kam gjelur në katër rrugët, sepse dhe tërmetin më ka shenë boshkin. Pra nuk keni as banes? Banes është katër rruga? Jam edhe pa banes. Qa moshe janë fëmijët, Flutra? Djali ma 20. Po? 15 dhe 10 vjetë. I vogli 10 vjetë. Po, djali i vogël më bua me vrinë zemër dhe me asën. E qartë po, situata. Me çfarë të ardhurash është jetoni? Çfarë të ardhurash është, kemi pas kje për këpu, pa gjopare më të fush. Në kupon me të në ditë në dzezë, kush në mërë në i punë të shuna për dzezë në i familje, që pasër në i familje ditë rala, dhe asë E kuptoj qartë situatën në familjen tuaj, Flutra, ku tashmë nuk keni as banesë, e cila është shkatëruar nga tërmeti 26 nëntorit dhe në këtë situatë që po kalojmë të gjithë, në situatën e koronavirusit që jemi izoluar, ju s'keni mas një lojtë ardhurë për të ushqyer tre fëmijët, edhe pse djali i madh ishte 20 vjeç. Po, 20. Tjetri 15 dhe i vogli 10 vjeç. 10 vjeç.